Por ajo që është më kryesore është që Zoti Car është njëri me integritet dhe përfaqësuesi të gjithë forcave opozitare, i shoqërisë civile dhe i biznesit. Unë them që opozita i ka të gjithë numrat e mjaftueshëm për të fituar zgjedhjet. Unë gjykoj zotërisë Igli. Po di, si ai djali në Tiranë, Shkodrën, Durrës, në Elbasan, kudo që janë, janë në një farë mënyre e ardhmja e politikës. Bashkë me Durrësin fitojmë dhe shpresën që është shumë e rëndësishme për politikën sot Shqipëri. Të thyem tabut duke parë politikanët si zot, duke parë qeveritarët si zot. Opozita nuk mund jetë pronë e kërkujt. E djatha nuk është pazar. Opozita e djatha ka detyrën e parë të bashkohet dhe të bashkojë shqiptarët. Duhet ta bëjmë me se s'bën. Bashkë me shqiptarët për Shqipërinë. Me Iglin të gjithë bashkë për Durrësin dhe mbar Shqipërinë.